Të ndruar shikues, është koha që të realizojmë dhe intervistën me të ftuarit e parë në studio, siç ju paraqitëm qysh në fillim programit mëngjesit, që nesër nis gara Kosova Sprint Triathlon dhe ne në studio kemi kryetarin e Federatës së Triathlonit të Kosovës Naim Gashi dhe Gazan Manxhuni nga Federata e Triathlonit të Kosovës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhën në studion tonë. Mirëmëngjese, mirë se gjatë. Mirëmëngjese për të gjithë shikuesit të cilët janë të përcjell këtë moment emision tuaj. Është kënaqësi të jemi këtu për të diskutuar rreth garës të cilën kemi ditën e nesme, ditë e diell, 29 korrekt kuptuat aja. Andaj shfrytëzoj rastin edhe herë që të gjithë ata të cilët kanë dëshirë ta shohin një garë përse afërmi, një garë atraktive, një garë me karakter, po ashtu garus edhe rekreativ. Kështu që, nështë edhe kryetari, ka diçka? Atëherë është gati çdo gjë për nesër? Po, gjitha përgatitjet janë kry, gjithçka është gati, vetëm presim nesër të startojë gara. Po, kishit vështirë që të realizojnë është viti 4 me radhë që mbahet kjo garë, Gazmend? Realisht, nuk është e vështirë për neve, për derisa është viti 4 edhe kemi kriju një përvojë shumë të mirë. Po ashtu dua të ta shfrytëzoj rastin të falënderoj të gjithë grupin organizativ, grupin e terrenit dhe grupin e zyres, këtë rast të cilët me koordinimin e punëve të ndryshme kanë arrit të përfundojnë të gjitha përgatitjet, vetëm për presim ditën e nesme edhe startimin e garës, gjithçka është në rregull. Po në çfarë do të startoj kryetar? Gara do të filloj prej orës 9 në mëngjes. Dhe zhans deri? Deri ora 11:30. Aty diku do të jetë. Gjithçka është gati, koha do të jetë e mirë. Kështu kemi informacione nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Po. Ishte se na befason dhe një shi, paraqet një telash nëse bie dhe shi? Po, rreziku më i madh gjatë nëse koha do të mbajë me shi është pjesa e bicikletës. Se sigurisht gara triatloni fillon me natë, kalon në biciklizëm 20 km dhe përfundimi është 5 km rrapim. Kurse gjatë vozitjes së bicikletës ka mundësi, po nëse po supozoj që do të bie shi ashtu siç e kanë parashikuar meteorolog, nuk do të ketë. Është rreziku në përkthesa kur të hyn ato me bicikletë të shpejtësia e madhe, mund të ketë sa copa të zollit apo mund të çet pe rrugë ndonjë sportist. Por ai të jetë ditë si sot. Turojmë. Po, kryetar, kur jemi tek pjesëmarrësit. Po. Nga cilat shtetet të botës, themi kështu, do të jenë pjesëmarrës? Sa gjithsejt pjesëmarrës do të ketë nesër? Po, deri në këto momente ofer 60 pjesëmarrës, dhe që janë regjistru për me qenë pjesë e gares e nesërme. Do jenë 7 shtete, të cilat e kanë konfirmu pjesëmarrjen. Ato janë Amerika, Austria, Macedonia, Shqipëria, Kosova, Bulgaria. Kështu do të jetë një ngjarje po mendoj shumë e madhe. A numri i kënaqshëm ky? Po, duke marrë parasysh sportin e triatlonit përderisa është një sport tejtë i vështirë, numri është mos të thomi këna shumë se, por neve sa me konë numri ma i malla që aqë ma mirë, po për momentin 60 vetë janë paracit në garë, është të thëmë ashtu një numër dhe e redikon i knashë. Presim që vite të tashme të rritet numër i sportiste, për dhe risa edhe veqen të rritet me klubet të triatlon në për Kosovë, besoj që vite në ashtëm do t'jenë t'i konë rrët 100 sportista. Gjdo vit ishte në rritje e Sipër, apo gjdo vit është në rritje e Sipër, për dhe risa na veqe kemi bo edhe në gritje në shpërblimet të sportistat të cilë do t'i marë nesër, do mëllon fitus kuptohet, në si cilën gorë, ku do që të shkojmë, qëfë branda vendit ose jashtë vendit, shpërblim të regarus të parë, vani parë 2-3, botë fjallë në të 2 gjinit, mi për në listën shpërblime kene rritë bashkarisht kërëtare me gjithë bordin, e kemi po të arsyshme që të bojmë nga 3 vetë në 5 vetë. Do të 5 shpërblime me të vëma po. Dhe nëse nuk është shpresi të zbulohen çmimet? Po, vendi i pari ka 700 euro, vendi i dyti ka 500, vendi i treti ka 300, vendi i katër 150 dhe vendi i pesti ka 100 euro. Së që nuk është të ndoj shumë ku me disa e malë, për një sportist dhe i dikonitim, për dheri sa e dim që shpenzimet për një sportist, sidomos në sportën e triatlonit janë tej për të mlajë, duke marë parasysh se
tri sporte ose tri disiplina inkuadruar në një disiplinë, këtë rast bëhet triatlon për tri disiplina, kështu që shpenzimet i kanë tetë të mëdha. Kur jemi tek mbështetja, nga kush e kishit për krahje? Po, fillimisht dua t'i falenderoj Ministrinë për Kulturën dhe Sportin të pa të cilët është problem të mbijetojnë edhe shumica e sporteve. Mirë po dua t'i falenderoj të gjithë sponsorët të cilët na dalin ndihmë për organizimin e ngjarjeve ose për mbështetjen financiare në këtë rast që ne t'i organizojmë garat në Kosovë. Gjithashtu dua të shpëzoj rastin t'i falenderoj pashtu edhe policinë e Kosovës që gjatë ditës së nesme kanë me bo këtë të gjithë sigurinë në komunikacion, do të blokohet ajo pjesë e qarkullimit të rrugës duke filluar nga ora 9 mëngjes deri në orën 11:30 për sigurinë e sportistave dhe të gjithë pjesëmarrësve në garë. Kur jemi tek bllokimi i rrugës për shkak të kësaj gare, nga cila pjesë dhe deri ku do të jetë bllokuar që të jenë të informuar të shqiptarët? Të shfrytëzoj rastin të na mirë kuptojnë të gjithë qytetarët të cilët nesërve e frekuentojnë pjesën e liçenit të Batllavës. Andaj shfrytëzoj rastin të ftoj të gjithë të vinë para orës 9. Rruga do të bllokohet nga pjesa thamë ashtu, më poshtë se restorant Adriatiku dikon rreth 1 km deri te rruga për është në fshatat e Ballaban. Gjithë ai segment do të jetë i bllokuar për çarkullim. Dhe sa e përket terenit, është do thotë tereni i përshtatshëm për të realizuar kjo garë. I mungon diçka? Terenit, tham të drejtën, ka mundësi të intervenohet edhe diçka pak më shumë ato në për të krijuar kushtet sa më të mira, mirë po. Do të thonë beginazh, më thënë për këtë vit nuk ka kohë, nesër veç fillon gara. Kushtet deri dikon, mirë po shpresojmë që vitet tashme bashkarisht edhe me ministrin për kohëse se në këtë rast na u dosh me marrni lehet posaçme për të organizuar atë ngjarje atje, por deri se e kemi një udhëzim administrativ ku sportet e ujit në fakt do të marrin leje, edhe kemi siguruar edhe atë mbështetje nga Ministria për Kohëse dhe nga Drejtoria Rajonale e Ujësjellësit. Për ta ruajtur ujit, por deri sa e dim të gjithë se ata ujit na çdo ditë është i pishëm. Është i pishëm edhe do të kemi kujdes jo vetëm ne, por edhe gjithë qytetarët që sa më shumë ta ruajmë atë ujin. Sa i përket garës, ose mbetëm diçka pa përmend, se do të kaloja edhe pak te federata dhe më pas edhe për teleshikuesit, të asharojmë pak më shumë edhe sportin e triatlonit se çka nën kupton. Po sporti i triatlonit përbohet siç thash pak më herë tri disiplinave. Natë, biciklizëm dhe vrapim, që triatlon. Mirë po në kuadër të triatlonit, triatloni është si sport multidisciplinar, ku përfshin shumë disiplina. Mund tjetë duatlon, akuatlon, për shumë duatloni është ka të bëj me vrapim, biciklizëm, vrapim. Po? Ku para disa dite në veqishëm në Portugali, me dë sportistët tonë, Albion Imerën dhe Amar Majunin këtë rast, që përfasun vendin tonë në atë garë, ku performuan shumë mirë. Dhe në edhe në arenë ndërkëmëtare jemë shumë mirë të prezentuar. Nuk shumë vetë sa për të garuar, me thonë se ishëm për ta prezentuar, mirë po e rënditje në kemë nëse marëm në disiplinën do atë lanë, për momente në Albion i mire rënditje në vendin e tretë, në ranglistën botërore. Duke ju falimderuar edhe klubit triatlon Prishtina në këtë rast që është duke bërë një punë të mirë me to, por edhe kryetarin edhe gjithë bordin e cili kanë shpreh gatishmëri për mbështetjen e sportista pa hezituar në çdo moment jemi për krahat tyre. Edhe sa i përket federatës, ne jemi themeluar në vitin 2018. Që është në vitin 2019 që jemi licencuar në Ministrinë e Kulturës, Rinjës dhe Sportit. Për asaj kohë jemi aktiv, sidomos në organizimin e garave vendore, edhe ndërkombëtare, po jemi pjesëmarrës edhe në gara, të gjitha ato gara ndërkombëtare. I kemi gjithsej 7 klube për momentin, kemi 150 sportista të grupë moshave të ndryshme. Po, kryetar, sa një kënaqur me punën që bëhet në këtë organizatë? Ne si federatë jemi, si që të sejke dhe sekretari jemi federatë e re, edhe po, punë po e cilë mirë, jemi të kënaqur me punën e klubeve të cilat po bëhet në për klubet e federatës, mirë po e cilë, kemi pas sukseset mira në arenën ndërkombëtare e cekje sekretare, kështu që mirë, po shpresojmë që gradualisht cilësia të ngritet edhe nivel më naltë. Pa tjetër. Dhe më në detaje, triatloni, ndalëm në folëm dhe për ato dy disiplina tjera, por
si realizohet në fakt, të dimë dhe të rishikusit se si fillon, me cilën disiplin fillon të triatloni dhe gara, si vazhdon dhe si përfundon? Gara nesër do të fillon me pjesën e notit, triatloni fillon me pjesën me notit, 750 metra do t'i kaloj se cilë garus në notë. Pas notit kaluat në pjesën e biciklizmit, këtë ratë ciklizmit, ku do të se cilë garus do t'a përfundoj edhe një gjatësi të shtegut rrëth 20 km. Dhe do të pas ciklizmit do të vrapoj 5 km. Do të thotë notë, ciklizm dhe vrapim. Po, sigurisht. Për ta konsideruar se një atlet ose një sportes këtë rrëth të ka përfunduar gare, do të kalet të tri disiplinat. As pak e le, do të një përgatitje fizike, maksimale do të një përgatitje, gjdo 10 ore, thamë ashtu me një herë, një ditë pushim një aftë. Mirë po, saj për këtë përgatitjeve, edhe sidomos të sportistave tonë, nëse federatë në këtë rast, i kemi quë dhe në përkampe të ndryshme sportista tonë, dhe gjithashtu kanë në mbështetje edhe me bicikleta garuse, ku para disa ditë kemi bërë dy bicikleta garuse për dy sportistë tonë për momentin, mirë po jemi duke biseduar me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në e mënësë që të blejme dhe 2-3 bicikleta tjera, që të jemi sa ma konkurent edhe me garuse më ndërkën tonë. Po ashtu presim që gjatë disë të nesme në këtë rrasë këtë garës tonë që organizohem garën e triatlonit, rrasë tre sportistët tonë, Albion e Mirë, Genci, Sufi dhe Amar Majunë, besa që do tjetë pjesë e podiumit. Ka një përgatitjet mirë fizike, gjithashtu dhe ka një përkruaj shumë të modhë për i federatës, me gjitha rekuizitat që i nevojtjet një sportistit. Kur jemi të këmosha? Mosha Albion e është rrët 30 vjeqar, Genci është tash i bënë 20 vjetë dhe Amari është ende 15 vjeqarë. Po, e kam fjallën për tek pjesë martit, nga që mosh rekomandohet? Po, rekomandohet nga mosha 15 vjeqare dhe nuk ka ndoj mosh. Ska limit? Nuk ka limit, mos të kufizohem limit. Të gjithë ata që ndin vetën të pregaditën edhe mund të marrin pjesë. Nga se vërtet, aspake, letë, notë, qiklizëm, vrapim. Tri disciplinat, ndoshta ma të vështirat në sport janë 750 metra ishte noti, po shteku i qiklizmit? Shteku 20 km. 20 dhe Evropi? Vrapimi 5 km. Po të mëta cilë janë vërtet përgatitur shumë nga se veç të në dëgjosh, është gogja... Mirë, po është mirë që në mentalitetin tonë ka fillu të mjerën edhe shtetartë me sporte, më së thamë me këtë ratë veç me sporte në triatlonit, që a i motivon edhe këtë generatët e rejatë mjerën me sportë, duke marë parësyrë se tash është edhe ligji për mbështetje financiare të sportistëve, ku se cilë sportistë mund në po vete nesër, mas nesër, si Majlinda, Nora, Distria, gjithë sportistët tjerë, ta keni rukë dhe keni mbështetje financiare, që pe Ministrisë apo Komitetit Olimpik Kosovës në këtë rast, apo pe sponsorëve tjerë, do mënë sporti ka përfitime shumë të majë, përveç aspektet shumë të tësorë ka dhe përfitime materiale. Duke marë parësyrë dhe moshën, rinin të cilin e kemi ne si shtetë, do me thonë këtë aspekt jemi shumë mirë, krahasu me shumë vende evropiane. Dhe soj për këtë kësoj, mendojmë që në të armën do të kemi shumë sukses. Gasi nështë asaj për këtë shtegu të qiklizmit dhe të vrapit, besoj që kemi teritor dhe hapsir të mjaftueshme, po ndoshtë asaj për këtë notit, kërkot edhe më shumë që të bëtë një zgjidhje ndështë, a? Po, sigurisht si që thatë edhe jo, saj për këtë pjesës e ciklizmit edhe vrapimit, po kemi natyrë, kemi rrugë të mira, edhe për vrapim edhe për ciklizm, saj për këtë notit, për momentin, si federatë jenë të shfëdzur një pishin këtë rrugës për podjeve që të i retë zenit, disa sportista tje shkojnë në një qendër tjetër step. Mirë po, step center është për momentin duke regullu një qendër, thëmë gigante ashtu, ku bese që vitin ashtu, ose si vjetë veç do tjetë gati edhe mund të ashtuzojnë të gjithë sportistët e cëllë do sport. Do tjetë dhe për qytetara, vetëm për sportistët? Bese që do tjetë dhe për qytetara, mirë, po bese që dhe Ministria për Kulturën i Sport, për deri sa veç e kemi fitur organizimin e lojrave me veterane Prishtina 2013, do të shoki pjesën e infrastrukturës të notit, duke bërë sala ose bazenet të mbyllora, po të kryoj ose në këtë rast edhe pishina të hapëra, për që të jashme,
ku mund të shfrytëzojnë për pasportista edhe qytetarët. E ceki gazi infrastrukturën, sa i përket në utit, në këtë aspekt jemi dëpt, kemi shumë pak infrastrukturë, po shpresojmë që në të ardhmen me ungrit, me pas kapacitet ma shumë të pishinove. Që të mire e sjellë triatloni shëndetit tonë? Po, sigurisht kuptohet që noti është një prej sporteve ku të gjithë muskujt hinë funksion. Në atë moment, sidomos në aspektin kardiovaskular edhe të gjitha të mira të tjera. Gjithashtu dhe biciklizmi prapë është lidhë me kardio. Po ashtu dhe vrapimi, duke i morë triat të besoj që të gjitha ta që mire me sport, më stavish me sportin e triatlonit, kanë të mira shëndetësore. E ceki gozi, do me thonë, janë tri disciplina ku benefitet shëndetësur janë shumë të mdoja. Të e morë parasyshe dhe potencialin e rinis të unë që kemi, unë e i kisha boshë në apel që të gjithë, do me thonë rinit të i orientojmë ka sporti, sepse kanë potencial shumë të madhë. Si popull jemi në aspektin fizik që ndrujmë shumë mirë. Dhe për të arsye bëra dhe pyetjen, ka se të dëgjojnë dhe të rinjët, dhe cilat janë të mira që ky sport i sjell së pari shëndetit tonë, më pas edhe shumë benefitit të tjera. Shumë benefitit, sidomos në aspektin financiar, sidomos në pjesëmarrje në përgara, çdo garë ka shpërblimet e veta. Momentin se një sportist përgatitet miraj, mundësia e përfitimeve është shumë e madhe. Kurse këta tjerë që jenë përgatitur ma pak, do të shohin ata që jenë përgatitur ma mirë, të vazhdojnë edhe ata me punë, se me punë arritë gjithë shka. Edhe përgatitja dhe pjesëmarrja sa me mirë dhe pozicioni, vani parë, dy, tretë, besoj që arritë ma letë. Nga zë me ndënaj, mos me të më diqka pa përmënë saj përket gares së nesërme? Në saj përket gares së nesërme, në të gjitha përgatitjet i veq e kemi bu, presëm startimin e gares, i ftoj të gjithë sportistët, qëllë do sport, po ashtë dhe që të dorë të vendit tonë, dvi nesër të shikojnë një garë, të jetë atraktive, të jetë interesante, për posë karakterit garus, do të kjetë edhe muzikë, do të kjetë edhe ushqim pije, si dhe mos për gjithë pjesë marsit ato. Nuk mungon dhe pjesë arktuese. Nuk mungon dhe pjesë arktuese. Gjitha. Kjo që i tërheqë më shumë pjetë qytetarës. Si dhe mos gjastinë e së verës dhe kemi dhe shumë bashka dhe tarë të vinë. Edhe ambijen të i bukur atë të cilën e ofrën. Shumë gjëra në një. Po, shumë. Dhe gjithashtu, mos harojmë që dëshirojmë dhe rrugë të mbarë për në lojrat olimpike, ku do t'ju kemi atje gjatë tërkohë sa do të zgjasin? Po, falënderit, unë do t'jem atje se mbaj edhe një pozit në Komitet Olimpik, jam në President i Komitetit Olimpik. Gjithashtu do t'jem në Paris për t'i përcjellë sportistët tonë, gjatë gjithë pjesëmarrjes së tyre në gara, besoj që do t'kem një prezentim, si që ka ndodhë dhe në Rio, ku ma linda pa të fitur medaljen e artë, gjithashtu edhe në Tokio. Besë edhe këtë rrallë dhe të këthejmë i vendit të me medaljen. Dhe përmëndim dhe kush dhe tjenë pjesëmarsit dhe njërë për të rishikuesit? Po, pjesëmarsit dhe tjenë nga kuptuat Nora Distria, Akili, Loriana, më spiharaj ndoj kam për momentin, dhe tjetë nga sporti atletikis Grisa Bakroqi, nga sporti notin dhe tjetë Adeli, edhe Hana Beqi. Kështu që edhe nga boksi më steharoj është Donjeta Sadiku. Edhe Laura Fazli, më falë, kërkoj falë nga sporti gjithëse, për momentin është të... Je sigur që o thanë gjitha emrat? Gjitha emrat, nëse e kom haru dikën, për momentin kërkoj falje. Më ndëqiroj ju e shumë suksese, pjesëmarësve tonë, dhe të ne zbardhin këtyrën ashtu si që ne kanë zbardhur deri më tani. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj dhe që shpalosët edhe programin që për nesër do tjetë dhe gara dhe triatlonit Kosovës. I informuat dhe të lëshikusit paka shumë se më detajisht e qëfar është triatlonit dhe cilat janë të mira që i sjell këj sport se cilit prej atyre që miren me këtë dhe benefitet e tjera. Dhe gjithashtu, sigurisht ju do të thoni, ndërsa kryetari do të mbetet në kase du të angazhot për federatën, dikush du të mbetet këtu, dikush atje, dikush këtu. Po, faktikërë që po është finansia jonja që ishën pjesë e emisionit tuaj për të informuar të gjithë sportistët, dashamisht të sportit, për të gjithë të qeret,
për garen të cilën e kemi ditën e nesërme. Andaj edhe herë i ftoj të gjithë të vinë nesër të na u bashkuan në këtë ngjarje ndërkombëtare. Shumë sukses. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi të jem në emisionin. Kënaqësi ishte edhe imja që të kisha këtu në studio dhe po çse do kem kohë do t'ju vizitoja edhe unë nesër atje. Mirë, të takosh dhe presim sërish në studio.